Një takim me kryeministrin Rama sa i takon përmbajtjes së draftit të reformës zgjedhore, ku dhe keni kushtëzuar votën tuaj në parlament. Kur do ta zhvilloni këtë takim? Kemi kërkuar takim me kryetarin e Partisë Socialiste, si kryeministës kemi asgjë me të. Nuk jemi pjesë e atyre që bëjnë si sikur zihen ditën e ndajnë tendra natën. Ai është kryetari i majorancës dhe ka 77 vota në kuvend. Kemi kërkuar që të bashkëbisedojmë me të për të realizuar një reformë reale zgjedhore që shqiptarët në çdo ditë shtohen dhe presin realisht që t'ju ketë vlerë vota e tyre. Keni lënë që takim? Deri tash akoma jo, nesër kemi takuar dhe kemi kërkuar dhe një takim me kryetarin e parlamentit për të diskutuar tre kryetarët e grupeve parlamentare opozitare që pse anashkalohet institucioni më i lartë i këtij vendi që është parlamenti, sepse parlamenti ka mandatuar një komision të reformës zgjedhore dhe është mbivendosje mes këshillit politik dhe komisionit reformës zgjedhore. Me kryetarin e parlamentit jemi nesër në orën 9, po presim, besoj që nesër, ndoshta në një kohë pas orës 9, do të jemi në takim me kryetarin e Partisë Socialiste, zotin Rama. Zoti Murrizi është i bashkuar opozitës parlamentare? Shpesh kam thënë që grupi apo grupet e krijuara në parlament janë deputet rebel, dhe unë nuk marr përsipër të jem as kapo, as tutori tyre. Fakti që në vullnetin e tyre të lirë ditën e hetëm datë 4 qershor, pothuajse të gjithë deputetët që kanë kërkuar në qershorin e vitit që shkoi ndryshim në sistemin dhe rikonfirmuar firmën e tyre në letrën publike drejtuar zonës Kim dhe zotit Soreka, tregon që ata i qëndrojnë vullnetit tyre për të kondicionuar votën në funksion të ndryshimit të sistemit zgjedhor. A do jetë mos prania seancë një formë për ta bllokuar votimin e kodit, siç u sugjeroi? Hap pas hapi të gjitha do të shikojmë, mund të ketë qëndrim edhe më radikal se sa mos prania në seancë. Që është? Kur të vi seanca do ta shikojmë. Faleminderit. Ju faleminderit.